Cllevio Serbianon e ka ditur që në fillim që Arkimedi që njihet ndryshe me emrin e artit si Stresi, do t'i fuste krahun pastaj të vinte e ta puste, pra ishte një njëri me dy fytyra dhe besprem, me sa duket misia e tyre ka marrë fund dhe nuk do të ketë më bashk, dhe nuk do të jenë më bashk si vëllezër. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi Cllevio, shprehet edhe një herë tjetër se Stresi nuk është djali i qëndrueshëm, përkundrazi, në momentin e parë që ai mundohet të gjej pikën e dobët të lëndon. Thank you.